Përshëndetje miq. Sapo mora një lajm të ri nga Shqipëria. Një lajm të mirë, në fakt, pas gjithë këtyre ditëve ngarkuara me fushata, me zgjedhje, me numërimin e votave, apo me informacionet që unë mendoj që është deformuar e drejta e votës së qytetarëve duke favorizuar me ligjin e ri vetëm partitë e mëdha dhe jo partitë e vogla, bazuar në rezultatin e votave të cilat kanë marrë. Por kjo është një problem tjetër. Ajo për cilën sot mendova të flas, të komunikoj me ju është fakti që sot gjykata e lartë dha një vendim pozitiv për gazetarin Elton Qyno përsëri. Në fakt gjykata e lartë çfarë bëri? Hiç më shumë se sa la në fuqi vendimin e apelit të gjyqtarit Dimitër Lara, i cili në janar të këtij viti vendosi të shfuqizojë masën e sigurisë ndaj Elton Qynos, kolegut tim gazetar, si dhe të hedh poshtë të gjithë pretendimet e ngritura nga Spaku në lidhje me akuzën e ngritur ndaj kolegut Elton Qyno. Pra, sot tre gjyqtarë të gjykatës së lartë në dhomë këshillimi vendosën që të lënë në fuqi vendimin e gjykatësit Lara, duke shfuqizuar kështu masën e sigurisë tashmë të hequr që në janar, por duke lënë fuqi, duke rrëzuar pretendimet e Spakut, të cilët nga inati ankimuan çështjen në gjykatën e lartë, për shkak se edhe gjykata kushtetuese i rrëzoi pretendimet e tyre duke dhënë një vendim pro gazetarit Elton Qyno 8-0, duke cilësuar të gjithë veprimet e kryer nga Spaku ndaj Elton Qynos, pengmarrja e tij dhe mbajtja brenda ambienteve të Spakut për orë të tëra, kontrolli në banesë, sekuestrimi i materialeve të punës, apo edhe presionet e ndryshme të ushtruar gjatë gjithë kësaj kohe gjykata kushtetuese i shpalli si antikushtetuese. Dhe për këtë fakt prokuror tani të mërzitur nga ky bën apelimin e masës së sigurisë të dhënë nga gjyqtari Lara. Por tre gjyqtarë të gjykatës lartë me Dip Bici, Albana Boksi dhe Ilir Panda vendosën sot në dhomë këshillimi që të lënë fuqi vendimin e gjyqtarit Lara. Në vendimin e gjyqtarit Lara specifikohet konkretisht dhe i thot Spakut që nuk mund të ngreni një akuzë me dyshime të arsyeshme, por dyshime të cilat janë aludime dhe jo dyshime të arsyeshme. Pra, të lexosh vendimin e zbardhur të gjykatës së gjyqtarit Lara, thuhet që Elton Qynon i kanë ngrit akuzë me dyshim në emër të dyshimit të arsyeshëm, por realisht të gjyqtari nuk ka asnjë dyshim të arsyeshëm, ka vetëm hipoteza dhe aludime në provat që prokuroria e Spakut i ka dërguar gjykatës për caktimin e masës së sigurisë. Pra, duke qenë që gjyqtari Lara shfuqizoi vendimin e masës së sigurisë, pak a shumë drejtoi edhe çështjen se çfarë drejtimi do të marrë, sepse sipas gjyqtarit Lara nuk ka vepër penale nga Elton Qyno, nuk ka konsumuar vepër penale të korrupsionit në sektorin privat, dhe gjithashtu gjyqtari thekson se gazetari Qyno në shkrimet e tij të publikuar në media thjesht ka informuar opinionin publik dhe nuk mund të marrë leje në prokurorinë e Spakut për një lajm që duhet të bëj, pavarësisht se ato lajmet nuk i pëlqenin institucionit të Spakut. Pra, në këtë rast, gjykata e lartë i dha të drejtë përsëri Elton Qynos, duke shfuqizuar, duke lënë në fuqi vendimin e apelit dhe duke shfuqizuar të gjitha veprimet e kryera nga Spaku në lidhje ndaj kolegut Qyno. Mos harrojmë që ende gjykata kushtetuese nuk ka zbardhur vendimin i cili ishte në favor të kolegut Qyno 8-0, por pavarësisht që vendimi ende nuk është zbardhur, prokurorët nuk kanë hezituar edhe sot e kësaj dite ti kthejnë materialet e të cilat i kanë sekuestruar brenda ambienteve të shtëpisë së Elton Qynos. I kanë kthyer telefonat, i kanë kthyer disa OSB, por materialet të printuara nuk kanë dënjuar t'i kthejnë. Edhe pse ka një vendim të gjykatës kushtetuese që thotë që duhet t'i kthehen të gjitha materialet që kanë sekuestruar në apartamentin apo në makinën e Elton Qynos. Pra prokurorët e Spakut, pavarësisht se ka një vendim të gjykatës kushtetuese, vazhdojnë të mos e zbatojnë, ndoshta presin momentin që gjykata do ta zbardhë vendimin dhe atëherë të shkohet të bëhet ligj, të botohet fletoren zyrtare dhe më pas të zbatojnë këtë vendim. Por mbetet për të parë në ditën e vazhdim. Ajo që mua më shqetëson dhe më shqetësuar gjatë gjithë kësaj kohe është fakti që prokuroria e Spakut nuk mund të marrë detyrat e një kryeredaktorit për të caktuar gazetarit se kush lajm dhe cili lajm është në të mirë të opinionit publik dhe cili lajm nuk është në të mirë të opinionit publik. Lajmi është lajm, fakti është fakt. Në qoftë se prokurorët e Spakut janë të pakënaqur me atë lajmin që do dalë, të kujdesen që lajmet që i kanë brenda institucionit tyre mos të rrjedhin që gazetarët t'i publikojnë se kjo është detyra e një gazetari. Kështu që me këtë lajmin e mirë të ditës sotshme, ju uroj një javë të mbarë. Faleminderit.